Më rikthëm shikues të dashur dhe tani me ne në studion e emisionit Ditë e Re është i ftuari dytë për mëngjesin e sotëm. Do të kalojmë bashkë nga kultura tek sporti për të folur rreth pozitës së klubit të basketbollit Ulqini me antarin e bordit të drejtues Ilir Taflaj. Mirë se vini në studion e emisionit Ditë e Re. Mirë se ju gjeta, shpërndaj rastin t'ju falenderoj për ftesën, të falenderoj ju nëpërmjet jush edhe televizionin e Televizionin Teuda për si një tribun për marketingun e klubit të basketbol dhe për sportin për gjithësi në Ulqin. Dhe doa që të flasim në përgjithësi për pozitën e klubit të cilin ju e drejtoni. Si ka qënë kësë sezon për klubin e basketbolit Ulqinit, cilat janë vështirësit më cilat është përbalur, kush janë për krasit, për të kaluar më tejt e këpozita aktuale? Që se më lejoni dhe shëtë bëj një me që jemi këtu edhe që janë këtu a gjithmon një mundësi për t'i bëj një analizë pak ma të gjatë dhe ma të thellë jo vetëm basketbolit, por dhe sportit në komunën tonë. Desha të bëj një retrospektiv të vogël për klubin nga jemi nisë edhe dëvim nga dalë edhe të situata e këtyre... Jeni të lirë të bërë. ...kornet fundit. Shumë të shkurit edhe shpejt. Si që dihet, klubi është nisë që në vitin 2003 me rikrimin e shoqatës sportive, është ka lindë nga asgjaja, dihet vetë se sa investimi njerëzve për ta ngritë në kamë dhe për ta kriju nga dalë infrastrukturën e sportit dhe për ta rritë deri në ditët e sotme, që në njërë përmëdhen mund të them që sa do këtë da klubi basketbolit ose qyteti Ulqinit, sepse klubi basketbolit është pjesë integrale qytetit Ulqinit dhe nuk mund të shihet i ndarë nga tërësia këti qyteti, desha të them ka kriju një infrastrukturë sportive, si që është, po thona, një palatë sporti me atë kapacitet që e dinit gjithë, me ato kushte që ka dhe një fushë tjetër për krahasim të saj. Dhe jo vetëm kjo, por dhe e gjithë përkatësia strukturale e klubit të basketbolit, e cila është në këtë drejtim një aset i cili në ka një mund që të kemi mundësi që të majmë në këtë nivel edhe të vim të ashtë jemi këtu dhe të flasim për situatën aktuale të klubit të Ulqinit. Momentalisht situata aktuale e klubit Ulqinit është shumë mirë. Vim nga një sezon i kaluar në cilin e pjesën e rregullt ne e zumëve dhe në parë, dhe më thënë është publike, dinë gjithë që suksesin e zakonshëm të ekipit tonë drejtuar nga trajneri i cili më vonë është trajneri i kombëtarës Malit Zi, Darko Vujacic, dhe jo vetëm për suksesin e vitit kaluar të ekipit parë, për dhe suksesin e ekipeve zinxhir, sepse arritëm për herë të parë të kompletonim jo vetëm ekipit zinxhir nga U12-ta, U14-ta, dhe deri tek ekipit rive, ose junior, si që të rëndom tu, por dhe të kryonim shkollën e basketbolit. Këtë vit është, mund të them që për herë të parë, është situata për kategoritë e reja ma e kompletuar në gjithë historinë e klubit, bëhet fjalë për një numër shumë madh fëmijësh, relativisht mbi 100 fëmijë, cilët militojnë në klubin e basketbollit të Ulqinit, dhe në opinionin tim, në mënyrën e perceptimit tim të sportit, mendoj që është edhe arritja ma madhe e klubit të Ulqinit. Pastaj, nga dalë, mund të vinë të situata në të flasim për situatën në klubin e të rriturve. Darko Vujacic vazhdon të jetë trajneri i ekipit parë. Mund të them dy fjalë, sepse në opinionin tim meriton lavdërimet e mia dhe të gjithë drejtuesve të klubit dhe më gjerë drejtuesve qytetit dhe qytetarëve të Ulqinit, sepse me një punë të jashtëzakonshme arriti në një klub me një buxhet në nështër nga matë limituarit, sepse mundësit tona dihen, mundësit e qytetit të Ulqinit nuk ashtë janë e sekreti malë, janë
po themi, më të limituar sa mundësitë klubeve të tjera. E disa ekipeve të tjera, të cilët kanë mbështetje ndoshta më të fuqishme nga ana financiare. Gjithsesi arriti me atë buxhet të caktuar të nxirrte ekipin në vend të parë, por jo vetëm ti arriti të krijonte një perspektivë e cila po reflekton në politikat e klubit këtë vit dhe në objektivat e klubit këtë vit. Konkretisht cilat janë? Dhe më thënë, nuk është sekret, ne mundohemi që mos sepse normalisht nështë nuk është mirë me barë rolin e përpotentit duke marë mbi vete objektivat të cilat në fund edhe mund të mos tjenë të arritshme, por unë mendoj në kulturën të imit menaxhimit, mendoj që është e mirë që tjenë qartësisht të përcaktuar me objektivat një klubi sportiv, po jo vetëm objektivat e klubit sportiv, unë mendoj që një gjithsesi prej nesh duhet të ketë objektivat të qarta. Në qoftë se nuk ka objektivat të qarta, një gjithsesi prej nesh shkon drejtimin e gabuar. Lidhje me klubin, objektivi i klubit është të synojmë dal nga dal duke kriju një strukturë sa më të qëndrueshme dhe sa më solide të shkojmë drejt mundësisë për të hyrë në ABA ligas, për t'ia sqaruar publikut, Liga Adriatiku tash i përbohet nga dy ligash, liga kryesore dhe liga e dytë, në cilën në këtë moment përfaqësohet nga dy skuadra të Malizis, siç është ajo e Nikshiqit dhe Cetinjës. Ne pretendojmë edhe vjetë kishim të njëtën pretendim, faktikisht, me gjithë se pak të mshehur nga ajo objektiv për mos të, po themi, ranë sy, në rol në një nëndetë se u mundum dherë në fund, por me gjithë se zume vendin e parë në pjesën e regullt, në pjesën e dytë Superligës nuk ishte aqë sukseshme për sy krejtësisht normale. Dhe aktualisht jeni të parët në tabelë, sa mendoni që deri te ky rezultat kanë quar prurjet e reja, lojtarët e rinj të cilët i keni sjellur pranë klubit të basketbollit Ulqini? Aktualisht ne është viti dytë që marrim kreun e tabelës. Them që është pjesë edhe arritje e një programimi shumë vjeçar për të arritur deri në këtë pikë, sepse është kriju një infrastrukturë, është investu mbi profesionistë cilët po ndjekin këtë rrugë, këtë politikë, dhe është arritë në këtë pikë që ne është krejtë logikë dhe normalë që sot flitet pak për Ulqinin në vendin e parë, sepse është krejtë e pranushme edhe në nivellet më të lartë të basketbollit maldiziv, flitet për Ulqinin si një skuadër e cila ka kriju stabilitet në kreun e tabelës. Momentalisht jenë atë partë, nga puna paraprake për këtë vit, desa së seroj dëgjuesit, puna paraprake për këtë vit ishte lidhën ngushtësisht me objektivin ton, zgjedhjet tona për lojtarët ishin të lidhura ngushtësisht me objektivin ton. Jemi nisur duke marrur 2-3 lojtarë më të spikatën të kampionatit malazes, Latković, Knežević dhe Zajak. Dhe pastaj kemi sondu tregun e jashtëm, kryesisht tregun amerikan. Ku kemi marrë deri tani, kemi sjell këtu 5 lojtarë amerikan, nga të cilët një pjesë nuk arritën të përshtatshin me skemat e trajnerit ton. Në një lojtar nuk arriti dhe të përbalon të nivelin fizikisht nivelin e stërvitjes, dhe më thënë duhet jemi në sinqertë, sepse Ulqini është një klub që flitet gjërësisht, që punohet shumë mas e razisht se në gjithë klubet e Malizi. Nështa, dhe më thënë nuk është e çuditshme, unë jam i mirë informum që ma shumë punohet një klub i Ulqinit, se sa punohet një klub i Serie A në Itali. Dhe më thënë, nivelli punës bëhet fjalë për 6-7 orë punë intensive çdo ditë. Për këtë arsye, dy nga lojtarët amerikanë pastërtisht kanë ikë, sepse nuk kanë arritë me përballu nivelin e stërvitjes. Dhe më thënë, kërkesat e stafit janë jashtëzakonisht të,
të mëlla dhe nosha është edhe vendi me i falenderu. Ne këtë vit kemi marrë dhe si trenjer dytë. Vlen për të theksu që kemi plëcu stafin e klubit me trenjer 3, kemi marrë si trenjer dytë Nimsi Darkos dhe Mirko Prerokovic, ishtë trenjeri i Lovqeni që e ka drejtua të në Ligën Balkanike për 2 vjetë, dhe prurje e jashtë zakonshme qytetit Tulqinit, po dhe e klubit Tulqinit, është edhe Milan Latković, ose Manqa, si që njifet gjërësisht qytetin ton, i cili të shqipo drejton jo vetëm si është si trenjer njës me ekipin e parë, por është edhe trenjer për klubet e fëmijëve, për kategorijet e fëmijëve, dhe po bën një punë të jashtë zakonshme. Konkretisht, nëse bëjmë një kapërcim nga tema jonë kryesore që po flasim për ekipin e parë, bëjmë një kapërcim të kategoritë e reja, momentalisht U14 ne kemi vend, jemi në vend parë në Malzi, do të thon, 6 neshë 6 fitore, që është U14-a, që është pjesë e suksesit dhe e gjithashtu një programimi më të gjatë kohor, sepse U14-a dihet janë fëmijë që rreth 6 vjeç, 7 vjeç fillojnë me luajt basketboll. Ja është punuar me ta në mënyrë të jashtëzakonshme 6-7 vjet dhe jemi këtu që një qytet si Ulqini, qytet i vogël si Ulqini, kuptohemi drejt, nga pikpamja sportive e dini vetë se çfarë përfaqësojmë, s'është nevojë më thon, por jemi në vend parë me një ekip fëmijësh që përmendimin tim është duke ja binuar dhe suksesit të ekipit parë, është një rritje e zakonshme për sportin e Ulqinit. Ata në të ardhmen mund bëhen pjesë edhe ekipit të parë dhe nuk do të keni mbase nevojë, do të bëhemi krenar me lojtarët tanë vendas, fal punës suaj shumë vjeçare. E dim që gjatë kësaj fundjave ju pret një ndeshje mjaft e rëndësishme, cilat janë pritshmërit tuaja? Po, ne ndeshemi këtë javë, ndeshemi me konkurrentin direkt, siç është Lovqeni Cetinjes. Normalisht ne alternativë s'kemi dhe kompromis nuk mund të bëjmë. Hymë në fushë për fitore, basketbolli, si që dhe dihet, barazim nuk ka, do të humësh ose të fitosh, por për ne është jetike fitoria kundër Lovqenit për të arritë objektivin tonë për të hyrë në ABA Liga 2. Mas disa peripecive që kemi pas këtë javë, ka një javë jo shumë e mirë për ekipin, dhe më thonë, në kam shku i kam njek 2 stërvitje, kam nëjë me lojtartë dhe me stafin, kanë pas disa probleme nështë dhe ndërimi i kohë, se njerëzë janë lojtartë, nuk janë robota, dhe më thonë, kishin probleme me shëndetin, po shpresuat në rikuperimin që ti kemi gjithë të plot, një nga lojtarët amerikanë është largu për shkak një goditje që ka marrë dhe nuk arriti të rikuperoj plotësisht dhe disa problemeve tjera që ndoshta nuk do të duhet t'i përmendja këtu, është largu. Kështu që gjinemi një javë, ndoshta jo më të mirët, por kampionati spyt, kalendari është i paracaktum, me ato që kemi dhe me ato që jemi, duhet të luftojmë deri në fund, të japim maksimumin. Shpresoj që ne gjithë që maksimumi që mundem të bëjmë t'jena afër ekipit, ta kuptojmë këtë situatë dhe të mundohemi të ndihmojmë. Domethënë prezenca gjithsesilit prej nesh, prezenca gjithsesilit prej nesh neshi është shumë e rëndësishme, duke treguar se një afeksion kundrejt klubit tonë që në fund fundit në përfaqësion ne, përfaqësion qytetin e Ulqinit. Çfarë mund thoni ju konkretisht për tifozët e klubit të basketbollit Ulqini? E dim që janë të shumtë, janë të pranishëm në pothuajse çdo ndeshje për t'i përkrahur djemtan. Sa janë ata të rëndësishëm që për rezultatet, sa ndikojnë në rezultatet e arritura? Personalisht unë kam një dekadë gjysë që jetoj në Ulqin, unë njihem personalisht me të gjithë, unë njihem me të gjithë qytetin, por aq më tepër njihem me të gjithë miqtë e mi që janë tifozë dhe ndjekun qytetit, ndjekun sportin, ndjekun kryesisht basketbollin në qytetin e Ulqinit dhe mund të them që janë pjesë shumë e rëndësishme dhe pjesë integrale e sportit në përgjithësi, në veçantë në këtë rast e klubit tonë basketbollit. Prania tyre është shumë e rëndësishme në shkallë të pallatit të sportit. Është një impuls tjetër kur e ke pallatin e sportit plot
dhe një, më përta them edhe si lojtar, kam pas mundësin si lojtar, kam pas mundësin si trener, kam pas mundësin si drejtor sportiv, si drejtor teknik, si drejtor I përgjithshëm, si presidenti klubit, tashi si presidenti ekipeve kombëtare të Shqipërisë më rrallë, personalisht kam kalu të gjitha gradë dhe menajimit nga lojtar dhe I gradën më të lartë që drejtoj një ekip kombëtar ose reprezentasin si që të rëndom në rëqin, dhe them që është ndjesia kur I ke pavatin e sportit plot dhe kur ke gjithë njerëzit tu, tifozët tu që të nëmojnë, është mundësia për të dhënë një efektivitet shumë më të lartë për lojtarët. Kështu që do të kisha bërë një apel në lidhje me këtë temë, të falenderoj për pyetjen bile. Do të kisha bërë një apel për gjithë tifozët tonë që të vinë numër sa më të madh të mundshëm që të jemi të gjithë mbështetje të klubit, mbështetje të ekipit, mbështetje të djemve të cilë përfaqësojnë qytetin e Ulqinit fund-fundit në mënyrë që ta fitojmë këtë neshë dhe të jenë sa më afër objektivit tonë. Zotë Rita Flaj, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe ju dëshiroj suksese në ndeshjen e fundit dhe jo vetëm. Falenderoj.